Vremo ola, Julius. Përshëndetje gjithëve, mirë se erdhe doktor Berisha, përshëndetje vlezre motra, është nderi veçan për gjithë ne që kemi në mes një person të jashtëzakonshëm që vazhdimisht i ka pritë këtij vendi në çaste të vështira. Duhet, sot jemi këtu në mirë ditë. Ne kemi pas tradit brez pas brezi, doktor Berish, se sa herë ka nëse një keqe burat u mblidhshin. Kjo ka ndodhur në Shqipëri. Po na ka nëse një keqe. E tha ambasadori Sandër Kovaçi, një dita nuk e ka pas tradit shpopullimin. Ka rezistu edhe me rast në bajt. Kur nuk është lërgu nga vendi. Po qëfar e ka detyruar të lërgohet? Urrëtia që ka qeveria për të. Dhe si e aplikon këtë urrëtie? Siguria publike, që është elementi thelbësor për ta bërë jetueshëm një vend, është zero. Ne e dimë gjithë, pavarësisht nga bindjet politike, se edhe socialistët e mirëditës janë të dëshpëru për situatën që kanë. Kas rendi publik mirëdit. Kur nuk ka qenë rendi publik mirëdit më i pasigurt. Dhe vetëm për shkak të bashkëpunimit të qeverisë me bandat. Tjetra, doktor Berisha, do thoja që edhe do të angrija këtu në këtë kuvend, faktin se mirëdita në mënyrë sistematike ka pësuar atë që ka pësuar Shqipëria në Balkan. Po shkojnë 10 vjeçar që akoma sot e kësaj dite pa drejtësia e mirëditorve nuk po zgjidhet. Ne jemi ndarë në 5 rrethe ashtu siç na kanë grabitur në 5 shtete edhe tokat tona shqiptare. Prandaj unë them që Komisioni Reformës Territoriale duhet ta ketë parasysh që nëse nuk mundet në Komisionin e Reformës Elektorale, duhet që me pa tjetër aktet referendare duhet të lejohet qytetarëve që ta zgjidhin këtë problem. Për mua, kjo padrejtësi është jashtëzakonisht e rëndë për mirëditën. Tjetra, dhe do ta mbyll, kjo logoja këtu është këmban. Këmbanat dëgjohet mirë në këto troje. Ky kom kur nuk ka qenë në ditë më të zezë se sot. Pra ndaj, gjdo burë, gjdo gru, gjdo vajë, gjdo djallë, gjdo migrant jashtë, du t'i thrasë në dërgjegjë se ti t'i dalim zotë t'i veri. Të shkojmë si shqiptarë, jo si partijakë, po si shqiptarë derë me derë, dhe të bisedojmë me ta për të zgjuar në dërgjegjën komptare, këte që po shkatrojnë ditë për ditë ta. Faleminderit gjithë. Bravo.